Mjete për të ardhur në pushtet? Enri, ai erdhi në pushtet me aleancën e qelbëshirave. Ne duhet vinë pushtet me aleancën e vlerave dhe të njerëzve të ndershëm. Shqiptarve që besojnë në vlerat, që besojnë në familjen, që besojnë në vendin e tyre, që janë patriot, që besojnë në respektin ndaj tjetrit, besojnë Zotin. Pra, ne synojmë të bashkojmë rreth vetes mbarë shqiptartë rreth vlerave të përbashkëta që ndajmë. Petrit Matia thot: "Shohim që partitë reja po krijohen nga ish bashkëpunëtorët tuajët. Ky diversitet në opozitë, sipas jush, nxit votën opozitare apo faktorizon partinë në pushtet?" Tani, së pari, në një sistem pluralist, krimi partive është një drejt kushtetuese. Por, kur krijojnë parti ata që në dark dalin nga kryeministria dhe shkojnë në për studio televizive për të bërë opozitë në opozitës, sigurisht është e dhimshme, po prapë shqiptarët janë të mençur dhe din të dalojnë, din të mos orientohen. Ne bashkojmë me gjitha ata të cilët janë të gatshëm të përballen me Edi Ramën. Besoj se çdo njeri që i dhimbset ky vend, kur konstaton se nga viti 2014 në vitin 2022, pap llogarit 23-24, janë larguar për vetëm në vendet e bashkimit Europian 930.000 shqiptarë, gjumi nuk e zen, për t'i bërë një betejë sa më të ashpër kësaj qeverie. Damian Shehu pyet: "Zoti Berisha,